Nesse ponto, Pô, me dois orienta. andares de impacto. Jam shumë mirë, jam shumë keq, nuk kemi shumë zonë gri, do me thonë, ti mund të jesh ose i lumtur, ose i trishtuar, ose i lënduar. Ndërkohë që mes të tyre, dy emocioneve totalisht të kundërta, ka një gamë të tjera, të cilat janë me emocionalitet pak më të ullët, që mund të jesh i egzaltuar, mund të jesh, nuk e di, i gëzuar, ndërkohë mund të jesh i zgënjur, mund të jesh i frustruar, mund të jesh ke shumë emocione të cilat nuk janë vetëm lëndimi ose të jesh keq ose të jesh mirë. Sepse këtë e kemi pak traditë familjare, ne nuk kemi mësuar që të shprehim ndjeja, se kjo është një nga arsyet sepse indeksi është aq i lartë, stresi Pra, ka tendencën të ne shprehemi projetohet. keq dhe rrjedhimisht perceptimi duket sikur është i lartë, pra perceptimi i stresit duket se është i lartë, apo ka të bëjë me natyrën e Ballkanasve në përgjithësi që stresojnë, që akumulojnë emocione, që i shfaqin ato vrullshëm? Të dyja janë, do të thonë, edhe nëse bëjmë një pyetësore, pyesim një shqiptar se si po ndihesh në këtë momente, është e sigurt që do ta ndoj pak më tepër ndaj emocioneve të kundërta ose që janë pak më ekstreme, sepse këto kemi mësuar në familje. Nuk është se ne jemi pyetur, duke kaluar tani të tradita familjare, nuk kemi pyetur ne brezi im, po, sepse jemi pak më të rinj, po themi prindrit tan, gjyshërit, nuk ju ka interesuar shumë se si po ndihesh ti si një nënë e re që sapo ke lindur ose ke humbur një fëmijë, ku vdekshmëria poshtënore për shkak ka qenë shumë e lartë vite më parë, apo që mund të kesh abuzim në familje, dhuna familje. Sot po flitet për dhunën familje, ndërkohë që më përpara ishte diçka shumë standarde që as nuk duhet të diskutohej. Kështu që është traditë familjare që ne nuk kemi mësuar të shprehim gjendje, në një fëmijë i vogël duhet të mësohet që në moshën 1 vjeç, 2 vjeç, se si po ndihesh, si po shkon me shokët e kopshtit, si e trajton mësuesja. Ndërkohë që neve jemi mësuar me prindër që shkon në takim me prindër edhe i thonim mësuesit, po mund t'i gjuash qoftë ai nuk mëson, domethënë. Dhe është shumë mua më duket shumë normale që kanë dalë rezultate të tilla. Nuk është normale sepse duhet të trajtohemi dhe duhet të analizojmë sepse kemi shkuar këtu, por është tregues shumë real i kapacitetit emocional që Qartë. kanë shqiptarët.